njohur si biblioteka e vjetër e kryeqytetit dhe e përdorur si aneks i Bibliotekës Kombëtare, tashmë kjo hapësirë vjen rikonceptuar dhe si një qendër e re libri. Sallat e reja, ku tashmë librat kanë dalë nga arkat për të qenë të aksesueshme për lexuesit, u inauguruan me praninë edhe të kryeministrit Edi Rama dhe ministres së kulturës Elva Margariti. Stafi i bibliotekës është dedikuar totalisht për gjithë risistemimin e librave, dhe kjo vjen tani si një hapësirë e re e librave të rrallë, e librave të rezervuar, e librave të pazbuluar. Në qendrën me emrin Sotir Kolea janë ruajtur edhe librat e sekuestruar dhe të ndaluar nga regjimi komunist, të cilët ekspozohen për herë të parë në këtë godinë. Ne kryesisht kanë qenë librat e konfiskuara nga në periudhën komuniste, ishin mbyllur këtu, për ruajtur, por ishin era parte të vjen dëshmëson publikut, pjesa më e madhe. Por jo vetëm kaq, në këtë hapësirë do të ekspozohen edhe librat e rrallë që do të jenë të pajisura me çip për të ruajtur. Ish-Biblioteka e vjetër e qytetit që ndodhet përballë parlamentit, pësoi dëmtime të konsiderueshme gjatë tërmetit të 2019-s dhe falëndërhyrjes së bërë ajo vjen tashmë me ambientet të transformuara dhe moderne.